Në qarkun e gjirokastrës, punësimet sezonale kanë ndikuar në reduktimin e numrit të familjeve që përfitojnë ndihmë ekonomike. Drejtoria e shërbimit social ka raportuar se numri përfituesve të ndihmës ekonomike ka rënë nga 808 në janar në 730 në qershor. Ne kemi pasur një ecuri shumë stabil të skemës së ndihmës ekonomike me një rënje të lehtë prej 78 familjes nga periudha janar-qershor. Në sajtë analizës së punës që kemi bërë ne, kjo ullje e skemës pjesërisht ka ardhur për shkak edhe të punësimeve dhe pjesërisht edhe për arsye të tjera. Një faktor kyç në këtë përmirësim ka qenë bashkëpunimi me zyrat e punës në qark. Përmes programeve të nxitjes së punësimit, janë punësuar rreth 57 persona. Kemi bërë 57 punësime të familjeve, të antarëve të familjeve nga skema e ndihmës ekonomike, të cilët janë përfitues. Personat të cilët janë punësuar nëpërmjet programeve të nxitjes së punësimit vazhdojnë të ende me ndihmën nga skema e ndihmës ekonomike dhe dalja tyre bëhet vetëm nëse ne bindemi që kemi një punësim të qëndrueshëm të tyre. Drejtoria e shërbimit social vazhdon të punojë për të ofruar më shumë mundësi punësimi dhe për të mbështetur qytetarët në nevojë, duke kontribuar kështu në zhvillimin ekonomik të rajonit dhe përmirësimin e jetës së banorëve të qarkut të Gjirokastrës.